Deklaratat e liderëve të Kosovës dhe Serbisë, të cilët kanë vendosur kushte për nisjen e bisedimeve mbi planin franco-gjerman, janë pengesë për organizimin e një takimi të nivelit të lartë në Bruxelles. Këtë e thot një zyrtar europian i cituar nga Radio Evropa e Lirë në kushte anonimiteti. Sipas tij, ky lloj qëndrimi publik i dy udhëheqësve pamundson caktimin e datës së takimit mes Vučić dhe Kurtit. Ai thekson se mbajtja e raundit të ardhshëm të bisedimeve varet nëse liderët në Prishtinë dhe Beograd pajtohen për datën e agjendës së parë, pa treguar detaje. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha më herët gjatë sejmës se do të shkojë në Bruxelles, kur Prishtina të formojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Lidia, ajo do të më thotë video sa më zgjo. Asnjëherë nuk u jam shmangur bisedimeve për asgjë, por kam qenë në Bruxelles 200 herë dhe nuk jam i interesuar të shkoj për turizëm. Nëse më ftoni, duhet të më njoftoni se kanë filluar formimin asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kur ta bëjnë këtë, do të vi për të diskutuar gjithçka tjetër. Deklarata e Vučić erdhi pasi përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell tha më në shkurt se së shpejti do të ketë një takim të ri mes presidentit serb dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të vazhduar diskutimet për propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve. Pak ditë më parë, Kurti deklaroi se themelimi i asociacionit nuk është prioritet, por javën e kaluar ai shpalosi 6 kushte për formimin e tij. SBA dhe BE kanë shtuar presionin ndaj Kosovës që të zbatojë marrëveshjet e arritura për asociacionin.